femrat kanë vështirësi për shembull nga takat që e larta që ti ke. Të pozicionin këtu e ke shumë të vështirë tu. Nuk ma merr mendja. Sa hiqi takat një herë. Ja që e bëre jogën. Më pëlqen ky guximi. Ulo nga dal. Oh, okay. Super. Ke një super fleksibilitet. Is good. E kam, po më dhëmbin legeni koskat e legeni. Atëherë, thjesht qetësoj tensionet. Këtë ushtrim këtu, ky është një ushtrim fantastik për njerëzit që vuajnë nga hernia diskale. E kam unë hernia diskale. Nervi sciatik. Super. Kam skolioz. Ua, fantastike ja. Si super, super që i kam këto apo super. Super, që ke për yoga, duhet vish një orë. Domethënë përse themrat shkojnë dhe bëjnë një masazh vitheve, pra aty ku ti ngacmon nervi sciatik. Dhe shtylla kurrizore është i vetmi pozicion ku është linja e saj drejt. Duart mund të mbash të kofshë. Çfarë më ndodh Klodi tani? Më dhëmb samari i këmbës. Po të dhëmi nga betoni se jeni beton. Duhet të jesh në gjithë. Atëherë. Ja. Okej. Okay. Pra çfarë duat të jap një variant tjetër për njerëzit, domethënë pa ulur të themrat që mos dhëmin gishtat, marrin një jastëk dhe ta vendosin poshtë këtu te kyçet. Tek kyçet e këmbës, tek kurrizit. Po, domethënë, mendojmë ta bëjmë kështu se unë demonstroj vet. Këtu atëre, këtu vendoset kush ka probleme me gjunjët. Kush ka gjunjët fleksibël e nuk i ka fleksibili dhe mbi gjunjët, ta vendosi poshtë viteve. Kush ka dhimbje te kyçe, ta vendosi poshtë kyçeve. Pra në këtë pjesë. Kush ka dhimbje këtë dyja, të vendosi një te kyçet, një te gjunjët. E kuptuat. Jam besoj prezantuesja e parë pas ditës që i bëj vetë këto gjëra. Ç'i bën vetëm dhe je fantastike, domethënë je bish fare, po kur do mvihesh? Vetë jo, Klodi, po duhet ta themi që këto po i bëjmë kastile. Po, bëjmë kastile.